Kërkush në ditë sodit nuk martohet për Ja, ja, munda. veç pak, ja, ja, veç pak, ja, mos dilani po te kontradiktat, ja, ja, unë, qëre, Qas që jam i vetëdijshëm kur e qes një fjalë të gojës, po edhe i mojnë mend prej odi në çka flas. martu. Kur thush do të më martu, ato e përfshin Unë nuk po detyroj, nuk po të bëj presion, jo, jo, ja, veç presion është. O jo, jo, gabim apo she, se qështu të ma qitë komplet në tjetër onë muhabetin, Presion po bon, është. Qëre, nuk dina me fol për viralitet tash këtu. Jo, jo, po absolut, po jo, flasim për viralitet. viralitet, absolut. E, po flasim për realitet. Nuk, se e di çka që shpjegoj edhe mendoj shumë para se me qitë një fjalë. Unë e nala që do rritë në gojë, ty mo menoj shumë që ako me folë asë është urdhër, duhet. Nuk është urdhër, nuk është, ka dale veç pak, është proces që e kalon Zoti. Është natyrë. Ku e kalon Zoti martohet tash one, marto. Obligim po jo, ai ka femnën edhe mashkullin e ka kriju. Pse po s'u kriju martesa ato me lula me sana? Jo, bre se s'është ato, njerëzit e kanë shpik martesën. Ligji e ka shpik martesën. Është obligim fetar. Ligji e ka shpik martesën. Që dhe ligji më ligji, ligji e ka shpik martesën. Ujë Dafi prej kujna e buti? Është obligim fetar. Një femnës dhe një mashkulli. Po, që janë konë ata? Burre, nuk jo. se di a janë konë, nështë a janë një... Po, nështë a janë konë burre grua. Po, nështë a s'kanë po martesë mëre. Martesë një është kur të kurorëzohesh. Kush e ka shpik ligjërisht martesën? Jo, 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 edhe në islam e ki kurorëzimin, në shkon xhami. Jo, ta qëre feja edhe Bibla thot kurorëzimi martesa. Feja është këshill, zoj. Çdo fe këshillon për Jo, feja edhe të obligon. Absolut, jo, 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 feja jo, jo, s'po du obligim, s'po du. Po du me jetu që du vetë. Okej, jo, jam shumë fetare, se një kriju jo, më Zoti thot njeriu është i lirë me bo çka don. Qëre, kur e di disa rregulla që i Po martesën ligjërisht kurorëzimin e ka shpik njeriu, e ka shpik njeriu. Mos e merrni ato që Zoti na ka qit veç mu martu jo. E pse pra s'përfundojmë me qatë persona? Qysh s'përfundojmë? Po s'përfundojmë. Shumica njerëzve vdesin. Që babi tem gruja i ka dek nëna jem, ka ndru jetë. E tash ti a po kupton? Po more çash ka pas martesa është deri në fund po, po kanë kriju familje, kanë bo fëmi, edhe nëse ndron jetë Dafina, edhe nëse ndron jetë partneri, të paktën kanë kriju familje për atë që ndoshta jemi edhe që ka kriju. Në ditë mira, në ditë këqija derisa jeta Po derisa vdekja t'ju ndaj. Ligjin e martesës e ka kriju njeri bre se ka kriju. E pse është mendimi i Dafinës se cili ka Unë kam mendimin, unë mendoj që martesën e ka kriju vetë njeriu. Në këtë botë u ardh femna mashkulli, tash te na mendja që thu njeriu është ma i mençur se sa krijesa tjera, edhe ka kriju martesën. Për...